Për shëndetje të gjithve, mirë se vini në këtë pjesë të tretë të librit Besimi yt është pasuria jot nga Neville Goddard. Kapitulli i sotëm është shumë i veçantë pasi sinkronizohet me datën e sotme. Pa humbur kohë le të futemi në këtë kapitull të titulluar Krishtlindjet. Ja, një virgjëresh do të jetë me fëmijë dhe do të sjellë një djalë, të cilit do t'ja vënë emrin Emanuel, e cila interpretohet si Zoti me ne. Mat 1:23. Një nga thënjet më të diskutueshme në Dhjatën e Re ka të bëjë me konceptimin e virgjër dhe lindjen e mëvonshme të Jezusit, një konceptim në të cilin njeriu nuk kishte asnjë pjesë. Është regjistruar se një virgjëresh mbeti shtatzën me një djalë pa ndihmën e njeriut. Pastaj, fshetas dhe pa përpjekje, lindi ngjizjen e saj. Ky është temeli mbi të cilin mbështetet i gjithë jashtë quajtur krishterim. Botës së krishterë kërkohet të besojë këtë histori, sepse njeriu duhet të besojë të pabesueshmen për të shkruar plotësisht madhështinë që është. Shkencërisht, njeriu mund të jetë i prirur për ta hedhur poshtë të gjithë Biblën si të pavërtetë, sepse arsyeja e tij nuk do ta lejojë atë të besojë se lindja e virgjër është fiziologjikisht e mundur. Por Bibla është një mesazh i shpirtit dhe duhet të interpretohet psikologjikisht nëse njeriu dëshiron të zbulojë të vërtetën e saj simbolike. Njeriu duhet ta shohë këtë histori si një dramë psikologjike dhe jo si një deklaratë të faktit fizik. Duke vepruar kështu, ai do të zbulojë se Bibla bazohet në një ligj i cili, nëse zbatohet vetë, do të rezultojë në një shprehje të manifestuar që ka përcjellë në ëndrat e tij më të egra për arritje. Për të zbatuar këtë ligj të vetë shprehjes, njeriu duhet të shkollohet në besimin dhe të disiplinohet për të qëndruar mbi platformën se të gjitha gjërat janë të mundshme për Zotin. Datat e shquara dramatike të Dhjatës së Re, do me thënë, lindja, vdekja dhe ringjallja e Jezusit u caktuan në kohë dhe u datuan që të përputheshin me disa fenomena astronomike. Mistikët që regjistruan këtë histori vunë re se në stinë të caktuar atë vitit, ndryshimet e dobishme në tokë përkonin me ndryshimet astronomike të mësipërme. Në shkrimin e kësaj drame psikologjike, ata e kanë personifikuar historinë e shpirtit si biografi e njeriut. Duke përdorur këto ndryshime kosmike, ata kanë shënuar lindjen dhe ringjalljen e Jezusit për të përcjellë se të njëjta ndryshime të dobishme ndodhin psikologjikisht në ndërgjegjen e njeriut, teksa ai ndjek ligjin. Për ata që nuk arrin ta kuptojnë, historia e krishtlindjeve është një nga historitë më të bukura të treguara ndonjëherë. Kur shpaloset në dritën e saj simbolike, mistike, ajo zbulohet si lindja e vërtetë e çdo manifestimi në botë. Kjo lindje e virgjër është regjistruar se ka ndodhur më datë 25 dhjetor, ose, si që festojnë disa shoqëri sekrete, në prag të krishtlindjes, në mesnatën e 24 dhjetorit. Mistikët vendosën këtë datë për të shënuar lindjen e Jezusit, sepse ishte në përputhje me përfitimet e mëdha toksore që nënkupton ky ndryshim astronomik. Vëzhgimet astronomike që i shtyn autorët e kësaj drame të përdornin këto data, të gjitha janë bërë në hemisferën veriore. Pra, nga pikpamja astronomike e kundërta do të ishte e vërtet nëse shihej nga gjerësitë gjeografike jugore. Megjithatë, kjo histori u regjistrua në veri dhe për këtë arsye u bazua në vëzhgimin e veriut. Njeriu shumë herë zbuloi se dielli luajti një rol më të rëndësishëm në jetën e tij. Se pa diell, jeta fizike siç ai e njinte nuk mund të ishte. Pra, këto data më të rëndësishme në historinë e jetës e Jezusit bazojnë në pozicionin e diellit si shihet nga toka në gjërësit veriore. Pasi dielli arrin pikën e tij më të lartë në qiell në qershor, ai gradualisht bie drejt jugut, duke marrë me vete jetën e botës bimore. Kështu që deri në dhjetor, pothuajse e gjithë natyra është qetësuar. Nëse dielli vazhdon të bjerë drejt jugut, e gjithë natyra do të qetësojë deri në vdekje. Megjithatë, më 25 dhjetor, dielli fillon lëvizjen e tij të madhe drejt veriut, duke sjell me vete premtimin e shpëtimit dhe jetës së re për botën. Çdo ditë, ndërsa dielli lind më lart në qiell, njeriu fiton besimin se do të shpëtohet nga vdekja, nga të ftohtit dhe uria.
sepse ai e di se ndërsa lëviz drejt veriut dhe kalon ekuatorin, e gjithë natyra do të ngrihet përsëri, do të ringjallet nga gjumi i gjatë i dimrit. Dita jon matet nga mesnata në mesnat dhe, meqense dita e dukshme fillon në lindje dhe mbaron në perëndim, të lashtë të thoshin se dita lindi nga ajo plejad që zinte horizontin lindor në mesnat. Në prag të krishtlindjes, ose në mesnatën e 24 dhjetorit, yjësia e virgjëreshës po ngrihet në horizontin lindor. Pra, shënohet se ky birt është shpëtimtar i botës ka lindur nga një virgjëresh. Është regjistruar gjithashtu se kjo nën e virgjër ishte duke udhëtuar gjatë natës, sa ajo u ndal në një han dhe ju dha e vetmja a dhomë në dispozicion midis kafshëve dhe atje në një grasht ku ushqeshin kafshët, barin gjetën fëmijën e shenjtë. Kafshët me të cilat u strehua virgjëresha e shenjtë janë kafshët e shenjta të zodiakut. Atje në atë rreth lëvizës vazhdimisht të kafshëve astronomik qëndron nëna e shenjtë, virgjëresha. Dhe aty do ta shihnin çdo mesnatë të 24 dhjetorit, duke qëndruar në horizontin lindor, ndërsa dielli dhe shpëtimtari i botës nis udhëtimin e ditë drejt veriut. Psikologjikisht, kjo lindje ndos tek njeriu në atë ditë kur njeriu zbulon ndërgjegjen e tij si diell dhe shpëtimtar i botës së tij. Kur njeriu e di rëndësinë e kësaj deklarate mistike, unë jam drita e botës, ai do të kuptojë se unë jam ose vedia e ti është dielli i jetës së ti, i cili diell rezaton imazhe në ekranin e hapësirës. Këto imazhe janë në ngjashmëri me atë që ai, si njeri, është i vetëdijshëm për të qenë. Kështu, cilësi dhe atributet që duken sikur lëvizin në ekranin e botës së ti, janë në të vërtet projeksione të kësaj drite nga brëndësia e ti. Shpresat dhe ambicjet e panumërta të parealizuarat vë njeriut janë farat që janë varrosur brënda vedijes ose barkut të virgjër të njeriut. Ati ato mbeten si farat e tokës, të mbajtura në mbeturinat e ngrira të dimrit, duke pritur që dielli të lëviz drejt veriut ose që njeriut të kthehet në një urinë se kush është. Në kthim, ai lëviz drejt veriut ndërmjet njohjes së vetes së tij të vërtet duke pohuar. Unë jam drita e botës. Kur njeriu zbulon vedijen e tij ose unë jam të jetë Zot, shpëtimtari i botës së tij, ai do të jetë si dielli në kalimin e tij verior. Të gjitha nxitjet dhe ambicjet e fshehura më pas do të ngrohen dhe stimulohen në lindje nga kjo njohuri e vetvetes së tij të vërtetë. Ai do të pohojë se është ai që deri më tani shpresonte të ishte, pa ndihmën e asnjë njeriu. Ai do ta përkufizoj veten si ai që dëshiron ta shpreh. Ai do të zbuloj se unë jam i ti, është ngjizja e virgjër pa ndihmën e njerëzit. Se të gjitha konceptimet për veten, kur të ndihen dhe të fiksohen në vedi, do të mëshirojnë lehtësisht si realitete të gjalla në botën e tij. Njeriu një ditë do të kuptojë se e gjithë kjo dramë zhvillohet në vedijen e tij. Se vedia e ti e pakushtëzuar ose unë jam është virgjëresha mari që dëshiron të shprehet. Se përmes këtij ligji të vetë shprehjes, ai e përcakton veten si ajo që dëshiron të shprehë, dhe pa ndihmën apo bashkëpunimin e askujt, do të shprehë atë që me vedi e ka pohuar dhe e ka përcaktuar veten si qenie. Më pas, ai do të kuptojë pse krishtlindja është caktuar më 25 dhjetor, pse Pashkët janë një datë e luajtshme. Se mbi konceptimin e virgjër mbështetet i gjitha ashtu quajtëri krishtërim. Se vedia e ti është barku i virgjër ose nusja e Zotit që merë mbresa si ngopjet vetvetes dhe më pas, pa ndihmën, duke i mëshiruar këto mbresa si shprehje të jetës së vetë. Kapitulli 12. Kryqëzimi dhe ringjallja. Unë jam ringjallja dhe jeta, ai që beson në mua, edhe pse i vdekur do të jetojë. Gjoni 11:25. Misteri i kryqëzimit dhe ringjalljes është aq i ndërthurur sa për të kuptuar plotësisht të dyja duhet të shpjegohen së bashku, sepse njëri përcakton tjetrin. Ky mister simbolizohet në tokë në ritualet e supremtë së madhe dhe të Pashkëve. Ju keni vënë re se përvjetori i kësaj ngjarje kozmike, i shpallur çdo vit nga kisha, nuk është një datë fikse si që janë për vjetorët e tjerë që shënojnë lindje dhe vdekje, por që kjo ditë ndryshon nga viti në vit, duke rëndiku nga 22 marsi deri në 25 prill,
Dita e ringjalljes caktohet në këtë mënyrë. E diela e parë pasionës së plotë tek dashi festohet si Pashkë. Dashi fillon në 21 mars dhe përfundon afërsisht në 19 prill. Hyrja e diellit te dashi shënon fillimin e pranverës. Hëna në transitin e saj mujor rreth tokës do të formohet diku midis 21 marsit dhe 25 prillit në të kundërt me diellin, e cila në të kundërt quhet hënë e plotë. E diela e parë pas shfaqjes së këtij fenomeni të qieve festohet si Pashkë. E premtja që i paraprin kësaj dite shënohet si e premte e madhe. Kjo datë e luajtshme duhet i thot vëzhguesit që të kërkojnë ndonjë interpretim tjetër nga i pranuar zakonisht. Këto ditë nuk shënojnë për vjetorit e vdekjes dhe ringjalljes një individi që jetoj në tokë. Shikuar nga toka, dielli në kalimin e tij verior shfaqet në stinën e pranverës të vitit për të kaluar vijën imagjinare që njeriu e quan ekuator. Pra, është thënë nga mistiku që të kryqëzohet që njeriu të jetojë. Është domethënë se që menjëherë pas kësaj ngjarje e gjithë natyra fillon të lindë ose të ringjallet nga gjumi i saj gjatë dimëror. Prandaj, mund të konstatohet se ky shqetësim i natyrës në këtë stinë të vitit është drejt për drejt për shkak të këtij kalimi. Kështu, besohet se dielli duhet të derdh gjakun e tij në Pashkë. Nëse këto ditë shënonin vdekjen dhe ringjalljen e një njeriu, ato do të fiksoheshin në mënyrë që të binin në të njëjtën datë çdo vit, siç janë fiksuar të gjitha ngjarjet e tjera historike. Por padyshim që nuk është kështu. Këto data nuk kishin për qëllim të shënonin për vjetorit e vdekjes dhe ringjalljes së Jezusit, njeriut. Shkrimet janë drama psikologjike dhe do të zbulojnë kuptimin e tyre vetëm kur interpretohen psikologjikisht. Këto data janë përshtatur që të përkojnë me ndryshimin kozmik që ndodh në këtë kohë të vitit, duke shënuar vdekjen e vitit të vjetër dhe fillimin ose ringjalljen e vitit të ri ose pranverës. Këto data simbolizojnë vërtet vdekjen dhe ringjalljen e Zotit, por ky Zot nuk është njeri, është vetdia juaj e qenies. Është shënuar se ai dha jetën e tij që ju të jetoni. Unë jam, kam ardhur që të keni jetë dhe ta keni atë me bollëk. Vetdia vret veten duke u shkëputur nga ajo që është e vetdijshme për të qenë, në mënyrë që të mund të jetojë në atë që dëshiron të jetë. Pranvera është koha e vitit kur miliona fara, të cilat gjatë gjithë dimrit ishin të groposura në tokë, befas lindit në dukshmëri që njeriu të mund të jetojë. Dhe për shkak se drama mistike e kryqëzimit dhe ringjalljes është në natyrën e këtij ndryshimi vjetor, ajo festohet në këtë stinë pranvere të vitit. Por, në fakt, ajo po ndodh në çdo moment të kohës. Qenia që kryqëzohet është vetdia juaj e të qenit. Kryqi është konceptimi juaj për veten tuaj. Ringjallja është ngritja në dukshmëri e këtij konceptimi për veten. Larg nga të qenit një ditë zie, e premtja e madhe duhet të jetë një ditë gëzimi, sepse nuk mund të ketë ringjallje ose shprehje nëse nuk ka më parë një kryqëzim ose përshtypje. Gjëja që duhet të ringjallet në rastin tuaj është ajo që ju dëshironi të jeni. Për ta bërë këtë, ju duhet të ndjeni veten si gjëja e dëshiruar. Ju duhet të ndjeni: unë jam ringjallja dhe jeta e dëshirës. Unë jam vetdia juaj për qenien, është fuqia që ringjall dhe bën të gjallë atë që në vetdien tuaj dëshironi të jeni. 2. Do të bjen dakord për prekjen e çdo gjëje dhe unë do ta vendos atë në tokë. Të dy që bjen dakord jeni ju. Vetdia juaj, do me thënë vetdia që dëshiron dhe gjëja e dëshiruar. Kur arrijet kjo marrëveshje, kryqëzimi përfundon. 2. Kanë kryqëzuar njëri tjetrin. Unë jam dhe ai, vetdia dhe ajo për të cilën ti je i vetdijshëm për të qenë, jam bashkuar dhe janë një. Unë jam gozhduar ose fiksuar tani në besimin se unë jam kjo shkrirje. Jezusi ose unë jam është gozhduar në kryqin e kësaj. Gozhda që të lidh mbi kryq është gozhda e ndjenjës. Bashkimi mistik tani është përmbushur dhe rezultati do të jetë lindja e një fëmije ose ringjallja e një djali që do të dëshmoj për atin e ti. Vedia është e bashkuar me atë që është e vetdijshme për të qenë. Bota e shprejes është fëmija që konfirmon këtë bashkim. Ditën kur do të pushoni së qeni i vetdijshëm për të qenë ajo që ju tani jeni i vetdijshëm për të qenë,
Atë ditë fëmia ose shpreja juaj do të vdes dhe do të kthehet në gjirin e babait të tij. Vetdijem, pa fytyrë, pa formë. Të gjitha shprehjet janë rezultati bashkimeve të tilla mistike. Pra, priftërinë kanë të drejtë kur thonë se martesat e vërteta bëhen në parajsë dhe nuk mund të zgjidhen vetëm në parajsë. Por më lejoni ta sqaroj këtë deklaratë duke ju thënë se parajsa nuk është një lokalitet, është një gjendje e vetdijes. Mbretëria e qiellit është brenda jush. Në parajsë, do me thënë në ndërgjegje, Zoti preket nga ajo që ai është i vetdijshëm për ekzistencën. Kush më preku mua? Sepse e kuptoj që virtyti ka dalë prej meje. Në momentin që kjo prekje, kjo ndjenjë, ndodh, ka një pasardhës ose dalja nga unë në dukshmëri që ndodh. Ditën kur njeri unë dihet, unë jam i lirë, unë jam i pasur, unë jam i fortë, Zoti, unë jam, preket, ndjet ose kryqësohet nga këto cilësi ose virtyte. Rezultatet e një prekjeje ose kryqëzimi të tillë do të shihen në lindjen ose ringjalljen e cilësive të ndjera. Sepse njeriu duhet të ketë një konfirmim të dukshëm të gjithçkaje që është i vetdijshëm për të qenë. Tani do ta dini pse njeriu ose manifestimi bëhet gjithmonë sipas shëmbëlltyrës së Perëndisë. Imazhet tuaja të vetdijes dhe nxjerrja në pa e gjithçkaje që ju jeni të vetdijshëm për të qenë. Unë jam Perëndia dhe përveç meje nuk ka Zot. Unë jam ringjallja dhe jeta. Duhet të fiksojni në besimin se jeni ajo që dëshironi të jeni. Përpara se të kesh në një provë të dukshme se je, nga bindja e thellë që ke ndier të fiksuar brenda teje, ti do ta dish se ti je. Dhe kështu, pa pritur konfirmimin e shisave tuaja, do të bërtisni. U krye. Atëherë, me një besim të lindur nga njoja e këtij ligji të pandryshueshëm, do të jeni si një i vdekur dhe një i varrosur. Do të jeni të qetë dhe të palëkundur në bindjen tuaj dhe të sigurt se do të ringjallni cilësitë që keni fiksuar dhe ndjeni në brëndësinë tuaj. Kapitulli 13. Shtypjet un jam. Dhe siç kemi mbartur shëmbulltyrën e toksorit, do të mbajmë edhe imazhin e qiellorit. Korinthiasit 15:49. Vetdia juaj ose unë jam është potenciali pa kufizuar mbi të cilin krijojmë përshtypjet. Unë jam shtypjet, janë gjendje të përcaktuara të shtypura mbi unë jamin tuaj. Vetdia juaj ose unë jam mund të krahasohen me një film të ndjeshëm. Në gjendjen e virgjër është potencialisht e pa kufizuar. Ju mund të bëni përshtypje ose të regjistroni një mesazh dashurie ose një himn urrejtjeje. Një simfoni të mbrekullueshme ose një jazz të papajtueshëm, nuk ka rëndësi se cila mund të jetë natyra e përshtypjes. Unë jam i juaj, do t'i marrë dhe mbaj me dëshirë të gjitha përshtypjet, pa zhurmë. Vetdia juaj është ajo që përmendet te Isaia 53:3. Ai është i përbuzur dhe i refuzuar nga njerëzit, njeri i dhimbjeve dhe njohës i pikëllimit, dhe ne i fshehëm fytyrat tona për ti, a ju përbuz dhe ne nuk e vlerësuam. Me siguri ai ka bartur pikëllimet tona dhe ka mbajtur dhimbjet tona, megjithatë ne e konsideronim atë të goditur nga Perëndia dhe të përvuajtur, por ai u plagos për shkeljet tona, u shtyp për kërkesat tona, ndëshkimi paqes sonë ishte mbi të, dhe me vrimat e ti ne u shëruam. Të gjithë ne kemi humbur rrugën si dele, e kemi kthyer secilin në rrugën e tij, dhe Zoti ka vënë mbi të paudhësinë të gjithëve ne. Ai është i shtypur dhe i pikulluar, por nuk e hapi gojën. E çuan si një lamp në thertore dhe si një dele me mece përpara qethtarëve të saj, kështu që ai nuk e hap gojën. Vetdia juaj e pakushtëzuar është jo personale. Nuk është respektuesi personave. Pa menduar apo përpjekje, ajo automatikisht shpret çdo përshtypje që është regjistruar mbi të. Ajo nuk kundërshton asnjë përshtypje që i bëhet, sepse megjithëse është në gjendje të marrë dhe të shprehë të gjitha gjendjet e përcaktuara, ajo mbetet përgjithmonë një potencial i papërlyer dhe i pakufizuar. Unë jam i juaj është temeli mbi të cilin mbështetet gjendja ose konceptimi i përcaktuar për veten tuaj.
por nuk përkufizoj dhe as nuk varet nga gjëndje të tila të përsaktuara për qënin e saj. Unë jam i juaj, nuk zjeroj dhe as të kuret. Asio nuk e ndryshon apo shton atë, për para se të ishte ndonjë gjëndje përsaktuar. Ajo është, kur të gjitha shtetet pushojnë së qëni. Ajo është, të gjitha gjëndjet ose konceptet e përsaktuara për vete nuk janë vetëm shprehje kalimtare e qënjes suaj së përjetshme. Të jesh impresionuar është të jesh impressed. Unë jam i shtypur, unë jam i shtypur, vete e parë, koha e tashme. Të gjitha shprehjet janë rezultati unë jam shtypjeve. Vetëm kur pohoni se jeni ajo që dëshironi të jeni, do të shprehni dëshira të tilla. Lërin të gjitha dëshira të bëhen për shtypje të cilësive që janë, jo të cilësive që do të jenë. Unë jam, vedia juaj kjo, është Zoti dhe Zoti është plotësia e të gjithve, tani e përjetshme. Unë jam. Mos mendoni për të nesërmen, shprehjet e së nesërmes përcaktohen nga përshtypjet e sotme. Tani është koha e pranuar, mbretëria e qiellit është në dorë. Jezusi, shpëtimi ky, tha, unë jam gjithmonë me ju. Vedia juaj është shpëtimtari që është gjithmonë me ju, por nëse ju e mohoni atë, ai do t'ju mohoj edhe ju. Ju e mohoni atë duke pohuar se ai do të shfaqet. Pasi miliona sot popojnë se shpëtimi do të vijë, kjo është e barazvlefshme me të thënë, ne nuk jemi të shpëtuar. Ju duhet të ndaloni së kërkuari që të shfaqet shpëtimtari juaj dhe të filloni të pohoni se jeni tashmë të shpëtuar dhe shenjat e pohimeve tuaja do të pasojnë. Kur Eveja u pyet se çfarë kishte në shtëpinë e saj, u dallua përmbajtja. Pohimi i saj ishte disa pika vaj. Disa pika do të shndrojnë në një gaz nëse pohojnë si që duhet. Vedia juaj e zmadhon gjithë vedien. Të pohosh se do të kem vaj, do me thënë gëzim, do të thot të rëfesh se kam masa boshe. Pohimet e tjela të mungesës prodhojnë munges. Zoti, vedia juaj nuk respekton persona. Thjesht jo personal, Zoti, kjo vedie gjithë eksistencës. Merë përshtypje, cilësi dhe atribute që përsaktojnë ndërgjegjen. Do me thënë, përshtypje tuaja. Çdo dëshire juaj duhet të përsaktohet nga nevoja. Nevojat, qofshin ato në dukje apo reale, do të përmbushen automatikisht kur të mirëpriten me intensitet të mjaftueshëm qëllimi, si dëshira të përsaktuara. Duke ditur se vedia juaj është Zoti, ju duhet ta shikoni çdo dëshirë si fjalën e thënë të Perëndisë. Duke ju thënë atë që është, largoni nga njeriu, fryma e të cilit është në vrimat e undës, për ku duhet ai të llogaritet për. Ne jemi gjithmonë ata që përcaktohen nga vedia jonë. Asnjëherë mos pohoni, unë do të jem ai. Le të jenë të gjitha pohimet tani e tutje, unë jam, ajo unë jam. Para se të pyesim, marrim përgjigje. Zgjidhja e çdo problemi që lidhet me dëshirën është e qartë. Çdo problem prodhon automatikisht dëshirën për zgjidhje. Njeriu është shkolluar në besimin se dëshirat e tij janë gjëra kundër të cilave ai duhet të luftojë. Në ignorancën e tij, ai mohon shpëtimtarin e tij që vazhdimisht troket në derën e ndërgjegjes të lejohet. Unë jam dera. A nuk do t'ju shpëtonte nga problemi dëshira juaj nëse realizohej? Të lejosh shpëtimtarin tënd është gjëja më e lehtë në botë. Gjërat duhet të jenë për t'u lejuar brenda. Ju jeni të vetëdijshëm për një dëshirë. Dëshira është diçka për të cilën jeni të vetëdijshëm tashmë. Dëshira juaj, edhe pse e padukshme, duhet të afirmohet nga ju si diçka që është reale. Perëndia i quan ato gjëra që nuk janë, ato që nuk shihen, sikur të ishin. Duke pohuar se unë jam gjëja e dëshiruar, e la shpëtimtarin të hy. Ja, unë shëndroj te dera dhe trokas. Nëse dikush dëgjon zërin tim dhe hap derën, unë do të hy tek ai dhe do të ha darkë me të dhe ai me mua. Çdo dëshirë është trokitja e shpëtimtarit në derë. Këtë trokitje e dëgjon çdo njeri. Njeri u hap derën kur thotë, unë jam ajo.
Kujdesuni që të lejoni shpëtimtarin tuaj të yë. Lërini gjën e dëshiruar të shtypet mbi ju, derisa të jeni shtypur nga prania e shpëtimtarit tuaj. Atëherë ju shqiptoni thirrjen e fitores. U krye. Kapitulli 14. Synet. Në të cilin gjithashtu ju jeni synet me synetin e bërë pa duar. Në heqen e trupit të mëkateve të mishit me anë të synetit së Krishtit. Kol 2:11. Syneti është operacioni i cili heq mbulesën që fsheh kokën e krijimit. Akti fizik nuk ka asnjë lidhje me aktin shpirtëror. E gjithë bota mund të bëhet synet fizikisht dhe megjithatë të mbetet udhëheqës i papastër dhe i verbër të verbërve. Syneti shpirtëror u është shequr velloja e errësirës dhe e dim veten se janë Krishti, drita e botës. Më lejoni të kryej operacionin shpirtëror mbi ju, dëgjuesin. Kjo vepër kryhet në ditën e 8 pas lindjes. Jo sepse kjo ditë ka ndonjë rëndësi të veçantë apo ndryshon në ndonjë mënyrë nga ditët e tjera, por kryhet në këtë ditë të 8 sepse dita e 8 është figura që nuk ka as fillim dhe as mbarim. Për më tepër, të lashtët simbolizoni numrin ose shkronjën e 8-ës si një mbyllje ose vello brenda, dhe pas së cilës varrosi misteri i krijimit. Kështu, sekreti operacionit në ditën e 8 është në përputhje me natyrën e aktit, i cili akt është të zbuloj kokën e përjetshme të krijimit, atë diçka të pandryshueshme në të cilën të gjitha gjërat fillojnë dhe mbarojnë, dhe megjithatë që mbetet vetvetja e saj e përjetshme kur të gjitha gjërat pushojnë së qëni. Kjo diçka misterioze është vetdia juaj e të qenit. Në këtë moment, ju jeni të vetdishëm për të qenit, por jeni gjithashtu të vetdishëm se jeni dikush. Ky dikush është velloja që fsheh qenien që jeni në të vërtetë. Së pari, je i vetdishëm i të qenit, pastaj je i vetdishëm i të qenit njeri. Pas vendosjes së velit të njeriut mbi veten tuaj pa fytyrë, ju bëni të vetdishëm se jeni pjesëtar i një race, kombi, familjeje, besimit të caktuar e tjerë. Veli që duhet të hequr në synetin shpirtëror është mbulesa e njeriut. Por, para se të bëhet kjo, ju duhet të hiqni lidhjet e racës, kombit, familjes e kështu me radhë. Në Krishtin nuk ka as grek, as hebre, as sklav, as të lirë, as mashkull, as femër. Duhet të lini baban, nënën, vëllan dhe të më ndiqni mua. Për të arritur këtë, ju ndaloni se identifikuari veten me këto ndarje duke u bërë indiferent ndaj pëjimeve të tilla. Indiferenca është thika që pret, ndjenja është lidhja që lidh. Kur mund ta shikoni njeriu si një vllazëri të madhe pa dallim race apo besimi, atëherë do ta dini se i keni shkëputur këto lidhje. Me këto lidhje të prera, gjithçka që tani ju ndan nga qenia juaj e vërtet është besimi juaj se jeni një njeri. Për të hequr këtë mbulesë të fundit, ju e hiqni konceptin tuaj për veten si njeri, duke e njohur veten vetëm për të qenit. Në vend të vetdijesh se un jam njeri, le të jetë vetëm un jam, pa fytyrë, pa formë dhe pa figurë. Jeni bërë synet shpirtërisht, kur vetdia juaj njeriut bie dhe vetdia juaj pa kushtëzuar e qenies ju zbulohet si koka e përjetshme e krijimit. Një prani e gjithdijshme pa formë, pa fytyrë. Atëherë, i zbuluar dhe i zgjuar, do të deklaroni dhe do ta dini se un jam është Zoti dhe pranë meje, kësaj vetdijeje, nuk ka Zot. Ky mister tregohet në mënyrë simbolike në historinë biblike të Jezusit duke larë këmbët e dishepujve të tij. Është regjistruar se Jezusi i la minjan rrobat, mori një peshqir dhe u rrethua. Pastaj, pasi la u këmbët e dishepujve të tij, i fshiu me peshqirin me të cilin ishte rrethuar. Pietri kundërshtoi larjen e këmbëve dhe ju tha se nëse nuk i laheshin këmbët, ai nuk do të kishte pjesë të Jezusit. Pietri, kur e dëgjoi këtë, u përgjigj: Zot, jo vetëm këmbët e mia, por edhe duart dhe kokën. Jezusi u përgjigj dhe tha: Ai që është i larë nuk ka nevojë se të lajë këmbët, por është i pastër në çdo gjë. Prandaj,
ai ose duhet ta jetë këtë histori si fantastike, ose të kërkoj kuptimin e saj të fshehur. Çdo histori e Biblës është një dramë psikologjike që ndos në vetdijen e njeriut dhe kjo nuk bën përjashtim. Kjo larje këmbëve të dishepujve është historia mistike e sunetit shpirtëror, ose zbulimit të sekreteve të Zotit. Jezusi quhet Zot, ju thuhet se emri i Zotit është Unë Jam, Jezus. Unë Jam, Zoti, ai është emri im. Isaia 42:8. Historia thot se Jezusi ishte lakuriq, përveç një peshqiri që i mbulonte hijet ose sekretet. Jezusi ose Zoti simbolizon vetdijen tuaj për qenien, sekretet e së cilës fshihen nga peshqiri, vetdia kjo e njeriut. Këmba simbolizon të kuptuarit që duhet të lahet nga të gjitha besimet njerëzore ose konceptet e vetvetes nga Zoti. Ndërsa ishet peshqiri për të tharë këmbët, zbulojnë sekretet e Zotit. Me pak fjalë, heqja e besimit se je njeri zbulon vetdijen tënd si kreu i krijimit. Njeriu është lafsha që fshe kokën e krijimit. Unë jam, Zot, i fshehur nga vëllëja e njeriut. Kapitulli 15. Intervali kohor. Mos e lini zëmrën tuaj të shqetësohet. Besoni në Perëndin. Besoni edhe në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë rezidenca. Po të mos ishte kështu, do t'ju kisha thënë. Unë shkoj të përgatis një vend për ju. Dhe nëse shkoj të përgatis një vend për ju, do të vi përsëri dhe do t'ju marë pran vetes. Që ku unë jam, atje edhe ju të jeni gjithashtu. Gjoni 14:1-3. Unë, tek i cili duhet të besoni, është vetdia juaj. Unë jam, është Zoti. Është gjithashtu shtëpia e Atit që përmban brenda vetes të gjitha gjendjet e shprehura të ndërgjegjes. Çdo gjendje e kushtëzuar e ndërgjegjes quhet rezidencë. Kjo bisedë zhvillohet brenda jush. Vetdia juaj, unë jam, e pakushtëzuar, është Krishti Jezus që i flet vetes së kushtëzuar ose vetdijes, në këtë rast me emrin John Smith. Unë jam John, nga pikpamja mistike janë dy qënje, do me thënë Krishti dhe Johnny. Pra, unë shkoj të përgatis një vënd për ju, duke kaluar nga gjëndja juaj e tanishme e vetdijes në atë gjëndje të dëshiruar. Është një premtim nga Krishti juaj ose vetdia e të qenit për konceptimin tuaj të tanishëm për veten, që ju do ta lini vetdijen tuaj të tanishme dhe do të përvetësoni një tjetër. Njeriu është një skllav i tillë i kohës, saqë nëse pasi ka përvetësuar një gjendje të vetdijes që nuk shihet tani nga bota dhe ai, gjendja e përvetësuar që nuk më shirohet më njëherë. Ai humbet besimin në pojimin e tij të padukshëm. Menjëherë e lëshon atë dhe kthehet në gjendjen e mëparshme statike të qenies. Për shkak të këtij kufizimi të njerëzit, e kam parë shumë të dobishme të përdor një interval të caktuar kohor për ta bërë këtë udhëtim në një rezidencë të përgatitur. Prisni pak. Të gjithë ne kemi kataloguar ditët e ndryshme të javës, muajt e vitit dhe stinët. Me këtë dua të them se ju dhe unë kemi thënë herë pas here, sot ndihet si e diel, ose e hën, ose e shtun. Ne kemi thënë gjithashtu në mes të verës, pse kjo ndihet dhe duket si vjeshta e vitit. Kjo është një provë pozitive që ju dhe unë kemi ndjenja të caktuara të lidhura me këto ditë, muaj dhe stin të ndryshme të vitit. Për shkak të kësaj shoqërie, ne në çdo kohë mund të banojmë me vetdije në ato ditë ose stin që kemi sjedhur. Mos e përcaktoni me egoizëm këto interval në ditë dhe orë, sepse jeni në ankth për ta marrë atë, por thjesht qëndroni në bindjen se është bërë. Koha, duke qenë thjesht relative, duhet të eliminohet plotësisht dhe dëshira juaj do të përmbushet. Kjo aftësi për të banuar në çdo moment në kohë na lejon të përdorim kohën në udhëtimin tonë në rezidencën e caktuar e dëshiruar. Tani unë, vetdia kjo, shkoj në një pikë në kohë dhe atje përgatis një vend. Nëse shkoj në një pikë të tillë kohore dhe përgatis një vend, do të kthehem në këtë pikë ku unë jam larguar. Dhe unë do t'ju ngre dhe do t'ju marrë me vete në atë vënd që kam përgatitur.
që aty ku unë jam, atje edhe ju të jeni gjithashtu. Më lejoni t'ju jap një shembull të këtij udhëtimi. Supozoni se keni pasur një dëshirë të fortë, ashtu si shumica e njerëzve që janë skllavëruar nga koha. Ju mund të mendoni se nuk mund të realizoni një dëshirë kaq të madhe në një interval të kufizuar, por duke pranuar se të gjitha gjërat janë të mundshme për Zotin, duke besuar se Zoti jam unë brenda jush, ose vetdia juaj e qenies, ju mund të thoni, si një John, unë nuk mund të bëj asgjë, por duke qenë se të gjitha gjërat janë të mundshme për Zotin dhe Perëndin, unë e di që jam vetdia ime qenies. Unë mund të realizoj dëshirën tim brenda pak kohësh. Se si do të realizoj dëshira im, nuk e di, si John do me thënë, por nga vetë ligji që njësim, e di se ajo do të jetë. Me këtë besim të vendosur fort, vendosni se cili do të ishte intervali kohë relativ, racional, në të cili mund të realizoj një dëshirë e tillë. Për sëri, më lejoni t'ju kujtoj që të mos e shkurtoni intervalin kohor, sepse jeni në ankth për të marrë dëshirën tuaj. Bëjni atë një interval natural. Askush nuk mund t'ju jap një interval kohor. Vetëm ju mund të thoni se cili do të ishte intervali natyror për ju. Intervali kohor është relativ, pra, dy individ nuk do të jepnin të njëjtin matje kohore për realizimin e dëshirës tyre. Koha kushtëzohet ndonjëherë nga konceptimi i njerëzit për veten. Besimi në veten tuaj, siç përcaktohet nga vetdia e kushtëzuar, gjithmonë shkurton intervalin kohor. Nëse do të ishit mësuar me arritje të mëdha, do të jepnit vetes një interval shumë më të shkurtër për të përmbushur dëshirën tuaj sesa një njerëz i shkolluar në humbje. Nëse sot do të ishte e mërkurë dhe do të kishit vendosur se do të ishte shumë e mundur që dëshira juaj të mëshiron të një realizim të ri të vetes deri të dielën, atëherë diela bëhet pika në kohë që do t'a vizitonit. Për t'a bërë këtë vizit, ju mbyllni të mërkurën dhe lini të dielën. Kjo realizohet thjesht duke ndjerë se është e diel. Filloni të dëgjoni këmbanat e kishës. Filloni të ndjeni qetësinë e ditës dhe gjithçka që e diela do të thot për ju. Në fakt, mendoni se është e diel. Kur kjo të arrijet, ndjeni gëzimin që keni marrë atë që të mërkurën nuk ishte vetëm se një dëshirë. Ndjeni emocionin e plotë të marrjes së saj dhe më pas ktheuni në të mërkurën, momentin në kohë që keni lënë pas. Duke bërë këtë, ju krijuat një vakum në vetdije duke lëvizur nga e mërkura në të dielën. Natyra që urren mboshllëqet, nxiton për ta mbushur atë, duke krijuar kështu një kallëp në ngjashmëri me atë që ju potencialisht krijoni. Domethënë, gëzimin e realizimit të dëshirës suaj të përcaktuar. Ndërsa ktheheni në të mërkurën, do të jeni të mbushur me një pritje të gëzueshme, sepse keni krijuar vetdijen për atë që duhet të ndodhë të dielën e ardhshme. Ndërsa ecni në intervalin e sejntes, premtes dhe të shtunës, asgjë nuk ju shqetëson pavarësisht kushteve, sepse e keni paracaktuar atë që do të ishit të dielën, dhe kjo mbetet një bindje pandryshueshme. Pasi shkuat më parë dhe përgatitët vendin, ju kthyet përsëri te John, dhe tani po e merrni me vete në intervalin prej 3 ditësh në vendin e përgatitur që ai ta ndaj gëzimin tuaj me ju. Sepse, aty ku unë jam, atje edhe ju do të jeni gjithashtu.